heroik, është i lavdishëm, por ka dy legislatura si s'kena deputet. Ne nuk na përfasën kërkush, për ne nuk kanë kohët kërkush. Kur dahet kulasin, të thonë atje, edhe shush dahet, ne nuk na shakush hise. Pra ndaj, kena shumë shpres të këti, të këfitoria jote, pamvarsisht vështërsive që të kryojnë armisht e demokracisë, por mëndimin e Zotit e me Zotësin tane, shpresojmë të dalim dikon. Desha me thonë, se nuk do me rështu fjallë të kësijave, nuk e kam për natyrë. Por jetë atë janë shumë shumë e bestishme. Rinia kanë ikë, bujësia ka ra për tokë, blegëtëria është farosë, shkollat janë në mëllë. Dhe me thonë, veni po boshatiset. Kjo mund të jenë edhe politike shqeveritarëve që të shqeverisin lirishtë, kur sulmojnë ty e rinin, inteligencen, që të bojnë qatë donë lirishtë, se mas te e zërë se ja u bojnë kur fjallin dyshtinë. Në kohën ja dy qëllë, nuk posë gjatën, palmi. Në kohën tane, kena jetu e shumë ma mirë, ka pas rogat më të mëla, ka pas pare, ka pas fitime. Ti i ke vlau jam të arse, unë kom dhejtën me thënë vla. Ti i ke e në lakesh. Në lënë duhet pa besa. Në lënë duhet pa besa. Edhe... Në lënë duhet pa besa. Nuk e menuëm këtë gjë, po ja këndodhi. Unë nuk po zëtëm, se kam shumë në folë. Kam qeftë, kam dësnihem kur i herë. Por unë të rëjë shnet, të rëjë jetë të gjatë, që është ditën si të kam parë të angazhumë në politikë, jam simpatizu si jetë. Kudo si tjetëj për zhjalli, sa tjetëj, ta kërën të në zoti, jam me ty, jam për ty, për veti, unë, familja, e kushtën në gjojnë mua. Erit, dhe me që e shprej atë dëshirën, mund t'ja jetë me dorën, zotit Berisha. Faleminderit për këtë diskutim emocionus. Prit, vetëm një gjë harrove me thanë.